për ata mira të rinë dhe të reja të ekzekutuar në kufit e klonuar të Shqipërisë, sepse ndiqnin ëndrën e lirisë që gjendej vetëm jashtë diktaturës. Rrezikon të përdhoset nga një kryeministër nip i byros politike të Enver Hoxhës, i cili nuk u mjaftua me gjëmën e kriminalizimit dhe drogës, por ka vendosur t'i propozoj shqiptarve për ministër të brendshëm një nga hetuesit më famkeq të diktaturës Enver Hoxhës, një njeri që ka torturuar me duart e ti vajzat dhe djemë të ri të krujës. Një njeri që pasi hoqi kostumin e hetuesit, të hetuesis politike të sigurimit shtetit, veshi bashk me vllajën e ti kostumin e narkotrafikantit të kokainës. Ky është Fatmir Xhafa, ujku qimen e ndëron, për zakonin se haron. Ndokush që nuk e nje mirë historinë e Shqipërisë, mund edhe ta pandeh për qinj. Por shqiptarët e din se ka qenë dhe është ujk i vjetër i diktaturës dhe i narkotrafikut. Ndaj sot, nga ky shesh, në prani të kaq shumë të përndjekurve politik dhe pasardhësve tyre, le të zotohemi bashk se Fatmir Xhafa nuk kalon pragun e ministrisë brendshme përveç se mbi trupat tanë.